Sizlerin elinde kederlenip de başını alıp gitme İstanbul. Presidenti i Turqisë Recep Tayyip Erdoğan tha të premten se zgjedhjet lokale të 31 marsit do të ishin të fundit për të, duke paralajmëruar largimin pas më shumë se 2 dekadave në pushtet. Kjo është hera e parë që Erdoğan, i cili ka qenë në pushtet që në vitin 2003, ka folur për largimin nga detyra. Po vazhdoi punën pa pushim, pasi për mua kjo do të jetë një finale. Me autoritetin që më jep ligji, këto zgjedhje janë të fundit për mua. U shpreh ulhëheqësi 70 vjeçar gjatë një takimi me të rinjt. Ai shprehu besimin se Partia e Tij Konservatore për Drejtësi dhe Zhvillim, AKP, do të mbetet në pushtet edhe pasi ai të largohet nga detyra. Erdoğan tha se rezultatet e zgjedhjeve lokale të 31 marsit do të ishin një bekim për ata që do ta pasojnë. AKP shpreson të rifitojë kryebashkiakun e Stambollit në zgjedhjet e këtij fund muaji. Erdoğan ka mbajtur postin e kryebashkiakut të Stambollit nga viti 1994 deri në vitin 1998, ndërsa u zgjodh si kreu i qeverisë në vitin 2003, kur kryeministri ishte figura dominuese në politikën turke. Pas tre mandateve në qeveri në vitin 2014, Erdoğan u zgjodh president në postin që mban edhe sot. Erdoğan është përpjekur të luajë rolin ndërmjetësues në konfliktet e viteve të fundit. Ndërsa ka kritikuar ashpër Izraelin për luftën në Gaza, ai është shprehur se Turqia është e gatshme të organizojë mbajtjen e një samiti paqje mes Ukrainës dhe Rusisë, që janë në konflikt që nga shkurti i vitit 2022.